Pra të dashur miq, u kthym prapë në studio dhe ashtu siç ju paralajmëruam në fillim të emisionit, me neve është një mik i yni, një zotni që shkruan shumë anekdota dhe barculeta. Pra me neve Xhafer Uka, ose që e njohim Big Xhafa. Xhafer, faleminderit. Faleminderit për juve që më keni ftuar. Edhe kena me kalu mirë. Po i prezentojnë libret. Po, e ka me fillim që jeni një mik i yni me që dhe librin e parë dhe të dytë e keni promovuar këtu në televizionin e Librin e parë dhe dytën të jo kom qenë promovimin, jo mik i juve kom qenë edhe shumë herë kom qenë stuneve kur ka qenë fort. Ja 30 herë kom qenë. E ndigjoj vetën si shtëpinë time në këtë studio. Faleminderit. Jeni shumë të mirë jeni. E përshëndes Vigjenin shumë, e kam shok të mirë. Edhe kom orë sot me bo promovimin e librit tretë. Se të parën e dytë kom qenë, tash është i treti. Kështu që muna me thonë për punën time, unë punoj çdo herë, do të punoj çdo herë, edhe nuk do të ndalna. Këto kena barcoleta, anekdota, aforizma, fjalë të urta dhe të arta shqiptare, këto janë prej autorit Xhafer Uka, mbledhës i aposionur dhe njës i thellë i tyre. Humori është pjesë e kulturës së një shoqërie të civilizuar dhe të shëndosh. Humori i bën mirë njerëzimit dhe vazhdimsi për cilë mesazhe, paqe e harmonie. Këtë libër ja përkushtoj të gjithë atë dhe dashëve tonë. E tash për humorin pak me përë. Shëndeti nuk vjen nga ilaçet. Shumicën e kohës vjen nga qetësia e mendjes, qetësia e zemrës, qetësia e shpirtit, shëndeti vjen nga të qeshurat dhe dashuria. Shqipendo cilat anekdota me një, edhe në thuaj ma shumë sa anekdota e keni shkruar deri më tash? A i keni... Po, shqyqo, une libri pari ka 3333, barcoleta, anekdota, fjallë turta, fjallë tarta. Këto libra tjera i kanë ka 1111, gjithë se të bojnë 6666. A veç rasisht janë qëllu këto numrat kështu njajt ke 666 një... Kum pos material, edhe kum dash me bo një, për shamë libri parë është një enciklopedi e vërtet është. Edhe këto tjera tjerë shumë të mira, këto e matreja dhe më thonë, të kohës. Çdo libri ka matreja, edhe barcoletat, edhe anekdotat, edhe gjitha. Kështu që kena orë sot, mi shletua pak, mi tregua. Qëka kanë bëjmë ma te për barcoletat e tuja? Me qëka? Po këtë ko barcoleta, anekdota për gjitha viseve shqiptare. Edhe ka për të ja fillu prej burë, grue, plake, plak, fmi, ka për gjakovar. Ka për shumë, për gjakovar janë një 200 barcoleta. Ka për policë, por gjitha gjinit edhe moshat ka. I gjinë gjitha viceve shqiptare. E pse gjakovarët kanë shumë barcoleta? Po janë... Basi veç mirë është me këtë? Janë koprata. Edhe ata vet i kryojnë këto barcoleta, ma shumë vet i kryojnë, të një shpërndohen. Ata janë të lindur për ato gjona. Pak janë koprata e në pak. Po, nëse ki me ndoha na i barcolet me ne, me gjithë qef? Po, baja gishëm të ndojna barcoleta na me juve. Për shumë për fillojnë me gjakovar. Hajmë basi veqe. Gjakovar ishë kënë të këshi, a të këshi, apo ma jabë një të bukë, mos të thej bukën tamë. Masa nej e pyet djali gjakovarin babë, kur kime më qunë Prishtini herë. Tha kur pilset zora qore dhe herë. Qatë zote i Prishtinë. Barcoleta tjera, me qka kanë të bëjnë? Ana ndonë? Po ka shumë ju keni ardhë pra shikusë ndërum, Xhafer Uka ka ardhë me ba promovimin e librit të tretë, ka zgjedhë televizionin e Rokom, me që 2 librat e para i ka promovu këto. Ti ndjekim disa nga barcoletat e Xhafës? Do t'i ndjekum. Barcoleta, për shembull, një grup shok e kishin një shok si Qyqana. Edhe e ngusqin, çdo ditë e ngusqin ato. Po, në punë, ma i legë. Edhe një ditë, për ditës, a i tha s'fol ke veç
u zike që të dhenë. Një ditë për ditë se thrasën me hangër drek, thënë digja, prej sodit, po të dhonë fjallën, që kush mos ka me të ngucë. Hiq. A din që tha, faleminderit, hiq. Edhe unë prej sodit mund qaj, urinë s'ka bëjë qitë. S'ka di që më po që ato ka bo. Po, dërat vetë, po pove që i urdhë qërën e madhe. E kanë pyet një plak pëse s'po vjen me ndajt. Plaku tha, s'po kam kohë. E s'ka po ponon ti që s'ki kohë? Po i mësoj lop me fol Shqip. Qysh? Po tha djemë të mi po shkojnë po bëjnë Serbi lop. E po në përdo të mësoj lop me kuptuar Shqip. Po. Vallaj tha, e pyetin plakun si po kalon. Plaku tha kurqysh. Pse kurqysh? Vera sa më hangrën mizat e dimrit të më hangrën fëmija. Të më shumë. E kanë pyet një hoqë, hajde pak për një hoqë. Kanë pyet një hoqë, që ka thojnë me të rrotullu qërapa. Hoqëa thot, thojnë që je rëndës. Valla hoqëa dhe ty tu pas ka rrotullu qërapa sot. Hoqëa, po kur të resh me rëndësa të rrotullohet, për çka prite? Hoqëllarë që të mirë. Martohet nusja, e kish pas një kunat me emnin Tal. Tal. E të në thirë që tha Tal, edhe ogën dhe e shteshin aty mrapa. Edhe kur të vjen aty thot burit vallaj, nuk më e thiri, thot kunatin ashtë. A që tha buri? Po vizroja venat bre, aga Tal. Vizruj, aga Tal, s'ki problem. Po, njajt. E pyet shoqja shoqen çka ki që po konë. Çka e mërzit, a mos po tradhton burri? Mora tha por burr, halal për ja bëj po dashnori po më tradhton. E kanë pyet plakën 90 vjeçare, a ke ndaj dëshirë? Tha po kam dëshirë. E kam tha një dëshirë, te kisha pas tha një djalë se të këtyne hershit, që i kanë këqyrë prind. Po? Edhe te kisha pas tha një burë si tashit, që i ngojnë gratë. Pas ka pas me... Tas burat i ngojnë gratë, djemë, atëherë i kanë këqyrë prind. Tash është e kundër ta. Po. Jenë zbut zemrat e burave. Para luft e burat, kur i kishin gratë stazone, theshin, veç të jetë djallë. Hiq ma shumë. Bas luft e theshin, veç të jetë femija i shnosh. E tash përthojnë, veç e shala ka me mua. Jenë zbut zemrat. Djalli thot në vajzë, Shqipe, unë të dua shumë ty. Ama si mu të rdua. Vajza dhe që ka thot, o Hasan, unë vllazni kom bëllë, po burë s'kom. Se vllazni kom bëllë. Nuk është veç të uta, por është edhe luta, që handordat buta e rrinë për skuta. Ka shku Bjondina në bank me tërhjek pare. E pyetin kason të thot, a ke dokumenta që ta dim që je ti? A janë zjerë pas qyren e këqyret e thot, po, sigur të 100% unë jam. Me pas qyra. Me pas qyra. Zot Gjafer, këto anekdota, këto barculeta, a i bani vetë, a zakonisht i mirë prej... Disa vetë i kryoj, disa i kopjoj, i marë 20 i lezoj, një prej ty në zgjidhe që është ma mirë, që ka një dhe me thonë një mesazh dhe qka që ka. Jo veç që është barculet, po pak më qërë ma interesant atë. Rrethin ku jeton me, po menoj bën shoqëni, me shoqëni, a janë shokë Jo, të a janë kështu si... Si që, shumica shokët e mi kanë shkuaj, kanë hongër mokit kanë shkuaj, pa. A qëto barculeta më si juve pjo bojnë qështu me shëndete me... Po, edhe shumica jo nuk janë dhonën mas tyre gjonave, disa si kuptojnë, edhe me tregu se kupton. E kështu që unë jam ashtu vetë i lindun, kam një farë pasioni, kam dëshirë, jetojnë këto gjona, më pëlqejnë shumë. Që sa kohë që shkruan prej rinis? Ka valla 10 vite, për para ku mbledhe, që 10 vite ku fillu me shkrua. Mirë po. Vazhdojmë edhe pak me barculetat se mjaft interesant të shkruar. Tash dëna më shkruan një libër tjetër, librin e parë pak. Shkruan një librin e parë, i marëm disa, këshyrëm.
E I lexojnë atë disa qytet. Se ka, plot ka. Një plak të Varret, pyet drejtarin e Varreve, thot. Kur thot Varri 82, numri 82? A çka tha ky? Pse bre ke dalë kur s'del më kthye? Gruaja ka thirr burrin në Zvicër. A mundesh me më çu do franka bre? Se kur po dalë me këtë frajerin të apo më merr gjitha parët. Ço mi do franka? Ta më në gjeta tha qesin e busqeshjes, ma ndrej braven dikush. Rana I ka kom të shkurta. Tash po e di pse femrat po mbothin shtikla. Për kupton, apo? Po, si jo, me dëmek. Shqiptarin edhe lakureq me shti në aeroport, prap bjen alarmi. Se kryet e ka qelik. Qysh thash edhe me herët, kur si përsërit fjallët, Më falë, po unë kur nuk kërkoj falje. A mas pari po të falë? Po, më pas, po. Unë kur falje s'kërkoj. Berberi tu e qesë një politë se pyet, a din qka e kom djallin e grus? Nuk e di, Berberi thot. Thot, djalli im. Shkon në bazë të policia atje edhe I pyet policët. Njoni thot e ka djallë agjës, njoni e ka djallë dajës, njoni tezës, njoni të halës. A di thot kjo, o trullona, po djalli Berberit është. Ani kishe po shkoj në Kosovë me bo letrat e mu martua. Vallaj, faleminderoj letrave se kërkush Kosovë nuk të kishë këshyrë me sy. Disa femës. Po. Burri ja plëson gruas gjitha dëshirat, I blen e shetit gjithdo kund, një ditë gruaja e lyp 50 cent. Burri thot, s'kam, që duhe, gruaja. Më refikan, kur nuk pote? Ja rënd mirët kretë. Policia ka ndalë ujkun, do me dënu, por aj e lut me falë. Jo nuk mund të thot me të falë. Unë ty bre kur I rujsh e ti djede se hertë këm falë, se ku pos me të hongër. Ola tha një grua, me dhe ka tha, po që spite e po që shumë vaj, po bëhet e mirë. A një ajpi që po e thotaj, tha, shëje bre dhe një peshkë në shënë tonë që ty. Do gratë që si shumë vaj, edhe. Po. E kishin pyet skeletit që ka je bo kështu. Tu prit më bo liberalizimi vizave, vëllaj. Ju më bo qërtu. Shkon Drejtsaku në Gjakov, kërkon bërek me mish. Thënë, s'ka. A ne amen një me djath? S'ka, jënë sës. Del prap e këthejet, të thot. A ma një të sës, bre? A të ka një kryjën sës, a ne ama një të sës, po. Gruja po qanë, e pyet një pse po qanë. Më tha burri se jam shumë e trashë. Kë, hajbre mos ta ndjen, mere 2 karika ullu. Ka fitimi. Kjo është fitimi, tha. Kësaj rralla nuk ka fitim. Nuk ka fitim pa kësaj rralla. Në bastore fiton pronari edhe ai që nuk luan. Qëta dy fitojnë. Kush nuk luan edhe pronari. Ata gjithë hupin gjithë. Duhet tha me urujt kërë përzim qajnë. Se tu si e lukën mundi me u trullu. Tu si lukën trullu atë njëri. Po. Gratë Gjakovë. A vetë me Gjakovar dhe me këthuja? Ka Gjakovar plot. Hajde shkojnë pak me Gjakovar kështë. Po. Gjakovari shkon në deti, me familje.
edhe fëmija po lypin me hangër akullore. Thot, qëra, akullore nuk bën me hangër kurse si të plash. Ata fëmija bob, e ata që po hanë. Ata thajën turista. Ata janë turista. Turista thajën ata që po hanë. Kena me Gjakovar shumë, kena. Kena fjallë turta shumë. Po. Bënë dhe njërën për fjallëve turta se... Po, fjallë turta kena shumë, kena me të regu edhe fjallë turta. Se... Po, këj libri tjetëri, pasë të shënume. Që këmë do ka pak aden. Po, në regu. Nëse mendoni se askujt nuk intereson për ty që je gjallë, provon ja 2 muaj mos e paguaj rrymen. Vinë të lypin me njerë. Po, valla. Gjakovari, kur ka punë në Prishtinë, nuk vjen a ditë, po e pret kur organizon vendosja protesta me ardhë pa pare me autobus. Që të ka? Gjakovari e vren djallin e tij si po sillet si femër. Dhe po veshet si femër. E thret e i thot, prej sot po të mbyllin në dhomë, për 1 muaj, keme ndajt vetëm, dhe keme lexuar vetëm Koranin, e bënë burr e mos u bën si femër. Pas 1 muaj e pyet djalin, çka ke vendos me bo? Djali, a çka thot? Bo vendosa me mbulua. E pyet Gjakovari Drenisakun, sa numra i ka alfabeti? Te ju në Drenic. Drenisaku tha, i ka 36 numra. Gjakovari, ku ka numra alfabeti o trullan? Nuk ka. Po, e ka da shkronja. Po. Si në pas të Gjafer, ma shumë tasht bëj njerëzit Barculeta e ndëgjojnë, a konë ma herët. Për para ju kanë thonë mesele. Po. Ato kretë ju kanë thonë mesele. E tash ndohen Barculetat janë matë shkurta, anekdotat janë matë gjata, kanë pak dalime, adin. Që kanë bo dhe për para disa plesë, jo shumë. Jënë kontë njoftën plesë që kanë ditë të gjona. E tash ka ma shumë se po lexojnë në internet, po lexojnë nëse piqenjë, lexojnë libra, lexojnë njerëz. Kështu që tash për shembull, këto librat e mia, këtë botë, ku ka shqiptar, me lexojnë, mësojnë, i dinë. Po. Për para dikush ka tregu në nod, tjerë s'kan ditë, çka po folet, çka po bo. Çaj fshat ka ditë, tjera fshat s'kan ditë. Tash janë kushtet më të mira për më para këtu. Ka dalë Gjakovari në takim me të dashurën e vet. Dhe e pyet, e dashur, a ke të ftoft? Vajza thot, po valla, u mrdhina prej ftofti. A që e pyet kë? Apo do më tash i jakën tam? I kish kaluar një vajzë me një Gjakovar 3 vite. Edhe mas 3 vite ndohen. Tash me pyetin këtë vajzën, pëthojnë, apo vjen i nati, apo vjen mërzi, po mërzitë që e do. Tha më mërzitë heq, veç i nati bërë po vjen. Pse? Tha, 3 vjetë këmë pagu e qira, e banesa i shkon e tina. Kuku, volkesh. E ka shfrytëzua. Po. Banesa tha tina i shkon. Gjakovar kena bol, kena shumë kena me Gjakovar. Tha 200 copa e me Gjakovar. Kish ba dhe na i fjallë turtë? Po fjallë turtë, që përshkojnë të fjallë të urta. Fjallë të urta se edhe... Po mëre, mos unis të bësh mirë nëse nuk je i pregatitun për mos mirë njohje. Se shumica njerëzve nuk ta dinë që i bën mirë. Po ti duhet me koni pregatitun edhe mos më ta ditë, mi bo mirë. Po, se më pas të shpërohesh. Po, nëse njerëzit janë të mirë vetëm se kanë frikë nga ndeshkimi dhe shpresa për shpërblim, atë ne jemi vërtet për keqardhje. Arsimi duket e rëndësishëm derisa s'kemi hasur akoma në budallën të arsimur. Se me poni budallë të arsimur, tani ta gërditë edhe arsimin. Po. Mos vetë. Ignoranca në Kosovë
është e rrezikshme sa edhe vetë okupimi sërb. Mos dia. Nuk mundemi të mirë me letërsi kur shoh se po vdesin njerëz të mi. Ftyrën e vërtet të njerëzve zbulan dhe kur ata nuk kanë nevojë për ty. Qëndron njerëzve që nuk i pranojnë gabimet dhe gjithmonë përpiqen të hedhin fajin të tjerëve. I liku në gjonë thesit të qymyrit. Ja është të zi, po më randa dhe maj zi. Mos e të regone se. Për të gjetër një mik duhet mbyllur një sy. Për të mos e humbur atë duhet më mbyllë 2 syt. Duhet zgjedhur për bashorte një femër, e cila po të ishte mashkull, do të kishte zgjedhur ty për mik. E kuptova? Po, qartë. Qaja femën, me pasin mashkull, i kishte pëlqyer edhe mik me koni sajna. E atëherë kur të pëlqen ty për me dash, domthonë është tamam dashnije vërtet. Këto duhet pak me zbërthy, pak me kuptu njerëzit. Po. Smundja më e rrezikshme e zemrës është memoria e fortë. Një popull që duhet t'i tregosh se duhet me bojkotuar mikun, ai popull nuk është i gatshëm për të gëzuar lirinë. Ku ka shumë polic, nuk ka liri. Ku ka shumë ushtar, nuk ka paqë. Ku ka shumë ligjvënës, nuk ka drejtësi. Deti qetë kur nuk bën marinar të aftë. Po duhet me qenë me vale, me probleme. Besoj që do t'jetë edhe anekdota e fundit, nëse... Anekdota e fundit për gjena një një anekdotë. Cilën kishe zgjedhës? Se për shkak që do të na kalojnë minutat e emisionit. Po boska për kështë. E kishë pas një grunë e vështirë. Dhe shkon e pyet hoxhën. A martohen gratë në dynja? Hoxha thot po martohen, por nuk dihet me kënd. A që ka thaj? Vallohi ai që e merr fizën tam, e ka hungër drejt që me ka krejt. Nuk ka me vyt as gjeneti kur që. Kishë pas grunë e vështirë. Po. Edhe njonin, veç edhe njonin. I kërset Plini, shpe, edhe kallet kë. E qojnë në emergjencë, shpejt. Kur e qojnë mjeku për thot, dëgja, ti ma shumë kje ashtë atë thymë, se që i e kallë, Isus. O ti mjek. Tha, po me kacija më kanë shymë. Me kacija. Aga Gjof, faleminderit që ishe pjesë shumë faleminderit për juve. Faleminderit për juve. Do shifemi prapë. Po. Vina, kur bëhëm gati. Gjithsesi. Të dashur miq, këtu edhe erdhi fundi emisionit për këtë javë. Me neve ishte në pjesën e intervistës, pra kësaj herë zgjodhëm që t'i argëtojmë shikuesit tanë me që pjesa e parë e emisionit ishte me lajmet kryesore të javës, pra miku ynë Gjafer Uka. Ne ju la me shoqërinë me emisionet e tjera të televizionit Rokum dhe deri të shtunën e ardhshme, mirupafshim.